Dy vitet e fundit kanë rritur ndjeshëm numrin e divorceve në Durrës. Duke cilësuar si një problematikë sociale, avokati Krenar Bardhi shpjegon faktorët kryesorë që çojnë në këtë vendimarrje. Kjo problematik sociale, sepse pa diskutim duhet ta konsiderojmë të tillë, vjen si rezultati disa faktorëve që janë po ashtu social, të cilët detyrojnë çiftet të shkojnë drejt hapit të zgjidhjes së martesës. Fatikisht, ajo që është për të vënë re, kemi një numër goxha të shtuar, pra mbi 1080 raste të zgjidhjeve të martesave, pra dhënie vendimeve, dhe ajo që është akoma më tepër për të vënë re, apo për të, që është në statistikë goxha e ndjeshme, është 80% e kërkesave që bëhen në gjykatë, bëhen nga bashortet, pra nga gjinia femërore. Është një tipar, le të themi, nga një anë shqetësues, sepse ne jemi para zgjidhjes së martesës apo le të themi prishjes së një familje. Shkaqjet kryesore do t'i ndajmë në tre apo maksimumi le të themi katër kategori. Kategoria parë që zën një pesh le të themi specifike është pjesa e problemeve sociale, të cilat janë bigjozi, janë le të themi kredite këqija, efektet qoftë të pandemisë, pra konfliktet e lindura, janë çështjet e karakterit sentimental, pra le të themi që çiftet vendosin të zgjidhin martesën e tyre, dhe një trend që ka disa vite që vjen gjithmonë në rritje, është shkaku i martesave apo zgjidhje martesave fiktive që ka të bëjë me detyrimin e njërit prej bashkëshortëve të lidhë martesë me një nga shtetet e Bashkimit Evropian për qëllim emigrimin në atë shtet evropian. Pra shikohet martesa me një shtet tas evropian si mundësi për të emigruar jashtë shtetit, duke qenë se nuk lejohet, le të themi, më tepër se 3 muaj qëndrimi në hapësirën Schengen. Vetëm gjatë 2021-shit në Durrës e zgjidhen martesën 500 çifte, ndërsa në 4 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar 580 divorce.